Në fakt, 5 milionari, në Kosovë, përkujtohet që dita e genocidit ndaj shqiptarëve të Kosovës. Dhe për të folur për këtë ditë, për masakrën e Reçakut dhe për gjithë zhvillime që pasua më pas, kam kënaqësinë të kem në studio profesor Arsim Sinane. Profesor, shumë kënaqësi të kem në studio. Mirëdita, kënaqësi edhe një përshëndetje për stafin e Euronewsit. Gjatë kohë shihemi edhe diskutojmë, po për herë të parë sot në studio edhe një ambient shumë interesant. Profesor, 25 vite më parë, si e mbani mend atë ngjarje? Po duhet të themi se kjo ishte një ngjarje që e tronditi botën, me fotografin që e pa bota, për shkak se deri në atë ditë Kosova kishte qenë vazhdimisht e sulmume dhe vazhdimisht arkivole u kishin ardhur fëmijët e tyre shqiptarëve që nga kohë e ushtrisë Jugoslave, edhe por një masakër e tillë, një genocid i tillë, do të thotë nuk i shpa në kamerat televizive. Dhe William Walker është hero për shqiptarët, për shkak se e nxori në pah fytyrën e vërtet të Serbisë, kësaj Serbie e cila do të thotë edhe sot është e hasdisur dhe nuk ka kërkuar falje. Nëse për Srebrenicën Vučići kërkoi falje, për Kosovën serbët nuk kanë kërkuar falje. As ka në plan, do thojë. Tani, kjo do të thotë nuk mund të themi se jo se e kemi një personalitet i cili përfundoi në burkë, një prej udhëhecësve të opozitës Serbisë, i cili shkoi edhe bani nderimet e familja Jashari, por mendoj se një kërkim falje nuk është bë. Nëse flasim për atë do të thotë si ngjarje e cila do të thotë e zgjoi diplomacinë botërore, për shkak se ne duhet të themi se në Evropë gjithmonë ka pas një fytyrë të dy fishtë në kancelaritë evropiane, duke toleru Serbinë. Edhe sot, derisa flasim, kur e përkujtojmë këtë ditë, ne kemi në liri Radojčićin dhe sa Radojčić të tjerë, të cilët nuk e kanë marrë dënimin për krimet makabre që i kanë bënë Kosovë. Por më duhet të themë, themi një diçka, se qeveria e Kosovës ngriti institutin për hulumtimin e krimeve dhe është atë dhe e temi një kolegu im në Universitet të Prishtinës, Hasan Prishtine, i cili do të drejtoj këtë projekt dhe mendoj se Kosova në një moment të duhur kur do të grumbullohen materialet e duhura, mendoj se do të duhet të Serbia të paditet për atë që ka bërë në Kosovë dhe mendoj se ky institucion do të përkujdeset për këtë. Ne do t'ja përkujtojmë gjithmonë botës, nëse e brejt asnjëherë nuk e harun atë çfarë u ndodhi atyne, edhe ne asnjëherë nuk do të harojmë Reçakun dhe atë që ndodhi duke ndalur Reçak. 15 janar 1999, ju vetë ku keni qenë në atë kohë? Unë në atë kohë kam punu me zotin Arben Gjaferi, në Maqedoni, Maqedonit Veriut. Po të themi, ne kemi qenë jashtëzakonisht të tronditur, nuk ka pas mediume si sot që ka, dhe do të thotë për ne ka qenë një gjendje shumë e vështirë dhe kjo ka ndiku në mobilizimin e madh të shqiptarëve të Maqedonisë dhe mund të them thimi me kompetencë se zoti Gjaferi për edhe gjithë të tjerët përfshi shqiptarët e Maqedonisë Veriut nuk janë dalur deri në ditën e çlirimit Kosovës duke ndihmu në gjitha mundësit e veta, vetëm në aspektin financiar të mikpritjes, po edhe me luftarë të cilët kanë luftu në vijat e frontit edhe për të çliru. Po, pa tjetër. Për tjetër, është vlen për të kujtuar edhe vllai juaj dëshmorë në këtë ngjarje. Tash e di që prekin dhe kërkojnë dijes, por thjesht janë ca gjëra që duan përmend. Pa tjetër, tani ne duhet të themi që ajo çfarë është e rëndësishme, është e rëndësishme se shqiptarët do të kanë marrë një rrugë të zhvillimit vetë kombëtar. Unë derisa po hyja këtu, po lexoja një lajm që për mua është lajm shumë i mirë, bashkë me ty e kemi diskutuar tregun unik shqiptar që unë i them Tush, edhe është një lajm që mendoj se duhet ta festojnë shqiptarët, si vjet nga informacionet që i kanë nxjerrë institucionet që merren do të thotë me biznese, 440 milion euro është shkëmbimi tregtar mes Kosovës edhe Shqipërisë.
Ky është një lajm jashtëzakonisht i mirë dhe pikërisht kur dy qeverit tona janë si themi si ato gjelat që zihen njëri me tjetrin, ne kemi 440 milion euro, ndërsa 300 milion euro shqiptarët e Kosovës kanë investuar në Shqipëri, mendoj se okay, jo, ky është lajm shumë i mirë. Patjetër, profesor Senado, do ndalemi tek zhvillimet, sepse do jemi bashkëgjatë, do jemi në orën 14, do kemi mundësi të flasim, por presim nga momenti në moment në bashkohet dhe profesor Bujar Dugolli. Për përkujtime dhe ato çfarë ndodh nesër. Por besoj bjem dakord që data 15 janar është data që ja vlen të përkujtohet si dita e genocidit serb ndaj Kosovës. Kjo është një datë e cila është datë, do të kisha thënë, kthesës madhe për Kosovën, për arsye se Kosova e kishë mbajt frymën e vetë dhe nuk ishë pajtuar asnjëherë me sistemin Jugoslav. Duke përkujtu sot një nga figurat më emblematike të Kosovës, zotin Adem Demaci, me cilin kam pasur rastin e mirë që të punoj në vitet e 90-ta, si nxënës i shkollës së mesme, kur doli nga burgu, babai im kishë marrë edhe përfundova në odat e Lapit, në Lupç atje, dhe do të thotë në fund të dhomës, në atë sistemin që e kanë odat tona, dhe ne e dëgjoja Demaçin dhe narracionin e tij, dhe kjo gjithmonë më ka mbajtur do të thotë gjallë dhe nuk e haroj atë do të thotë mënyrën se si komunikoheshte dhe si në kohë të okupimit shqiptarët në Kosovë folnin lirshëm për lirinë e tyre. Pastaj epizodi i dytë për të përkujtu atë që ndodh mandej me shqiptarët, zoti Demaçi në ditën kur po e merrte çmimin Saharov në atje ku duheshte ta marrin Parlamentin Evropian, më pat thirr në telefon dhe më pat pyetur Arsim çfarë po ndodh në Tetov. Dhe në Tetov po hapi Universiteti i Tetovës dhe policia gjithandej po i mbyllte objektet për shkak se Demaçi donte që në fjalimin e tij të fletë për shqiptarët e Maqedonisë. Dhe deri në ditën e sotme do të thotë ka qenë një përpjekje jashtëzakonisht e madhe e shqiptarëve për ta fituar lirinë e vetë në Kosovë. Dhe them se ne duhet të përkujtojmë këtë datë për shkak se Reçaku është një moment ku u bë publike ajo çfarë bënte Serbia. Unë mendoj se Vučići dhe të gjithë ata të cilët drejtojnë Serbinë mos të mendojnë se do të kalojnë letë dhe mos të mendojnë se ma kanë të bëjnë me një Kosovë e cila është e pambrojtur. Ju e dini lajmin më të ri, do të thotë Kosova po armatoset, do të thotë 250 raketa Javelin që janë bërë publike, informacionet e mija flasin se Kosova shumë shpejt do të merë dhe disa aeroplan të fuqishëm, në anën tjetër e kemi armatosjen do të thotë që tregon se ma atë të cilën e kanë bërë sërbët në të kalumen, nuk do të bëjmë, ne nuk jemi popull agresor, jemi popull mbrojtës, por Reçaku është momenti për kujtetës madhe tonë. Nuk këtejnë edhe vetë është një pak dhe foto pas jush. Po, po është një fotografi shumë... Qëfar ndjenin sot 25 vjetë më basë të kësa shkini këtë foto? Po, digjoni, unë vetëm mund të them se... Mund të them se... Me këto arkë mortit, bulure me flamurin kombëtar. Shifni, shqiptarët kur janë varosur, gjithmonë janë varosur me flamur kombëtar për të tregu rezistencën, kjo është një moment i një dhimbjes madhe që e ka përjetu Kosova, një moment i cili nuk do të duhet të harohej, dhe dëshiroj që politikanëve të cilët të bashkëpunojnë me Serbinë dhe tentojnë të harojnë të kalumen pa kërku Serbia falje, ne nuk do të harojmë këtë edhe do të përkujtojmë gjithmonë për shkak se mbi këto themele, mbi këtë gjak u ndërtu liria të cilën e ka Kosova. Është e dhimbshme, unë kam pas rastin takoj edhe disa nga luftarët edhe në procesin e kalum kur është gjyku zoti Limaj, një luftar atje që ka qenë, po edhe qytetarët. Në Reçak kam taku bura shumë të fuqishëm, të cilët do të thëtë nuk qajnë, po i këndojnë do të thëtë kësaj dhimbjet madhe me lahut e qyfteli, dhe do të thëtë krenohen për atë që kam bo sakrificë, dhe është i vetëmi popullë në botë, mu ma ka thonë një
amerikan, ka thënë ne do të kishim pas dëshirë që të kemi, do të thotë një shembull të ngritjes së shtetit, siç është rasti me Jasharajt në Prekas, po thot fatkeqësisht nuk e kemi ndërsa ju shqiptarët e keni këtë moment. Profesor, në fakt mendimin e regjisë dua ishte një foto një nëne që ishte mbështetur. Mund ta kalojmë po. Çfarë duhet të bëjë Kosova për dhe që të jetë kjo nën, të jetë qetë sot, 25 vjet më pas, nuk e ashe qetë kjo nën sot? Tek sa përdorim, dorëm mbi varin e Elbirit, ushtarit Sadik Osmani. Mendoj se ajo çfarë Kosova duhet të bëjë, është që instituti të përgatit padim për Serbinë, edhe ja unë po e thëmë sot këtu, që Kosova në momentin më të mirë të mundshëm do ta padis Serbinë, që Serbia të përgjigjet për gjenocidin që e ka bërë mbi popullin shqiptar në Kosovë, kështu që kjo nënë do t'i plotësohet dëshira dhe do t'i plotësohet, si të themi, do t'i plotësohet për shkak se besoj që ajo është një nënë, nënat kosovare njihen si nënat forta, po ne do të bëjmë shqiptarët atë që duhet ta bëjmë dhe Serbia ta merë dënimin e merituar për krimet që i ka bërë, do të thotë mbi shqiptarët në Kosovë. Ndërkohë, profesor Sinani, besoj nga momenti momenti kemi edhe profesor Dugollin, për të vjuar bisedën edhe me Prishtinën, Prishtinë, Tiranë, të Tovë, tregon që më i bukur që mund të jetë me shqiptarëve. Apo jo, Prishtinë, Tiranë, të Tovë? Patjetër, unë do të kisha dashur të thoni Shkupi, për shkak se nuk duhet që të jemi lokalistë dhe mendoj se ajo çfarë është e rëndësishme sot ne kemi një komunikim të mirë. Duke pas parasysh, ne nuk duhet të harojmë edhe një fakt dhe duhet të themi sot publikisht, pavarësisht nga bindjet tona politike, se Shqipëria luajti një rol të rëndësishëm në luftën e Kosovës dhe ne jemi mirënjohës. Pak më parë kishë aty profesor Fatos Klosin, shefin e shërbimit informativ kombëtar në ato vite, i cili ndau shumë nga kujtimet dhe problematikat, momentet më kyçe të shërbimit që shërbimi ka bërë luftës. Kështu që edhe shërbimi votiv kombëtar, edhe Shqipëria padyshim ka qenë ka pasur rolin kyç, siç e ka përmendur. Ja, unë sot do të them një diçka për të nderu televizionin tuaj edhe me ka ardhur Blushi, do të thotë se folet për zotin Hill, Christopher Hill, unë e kam bajt do të thotë telefonin e zotit, do të thotë komunikimin me zotin Harbun Xhaferi gjatë luftës Kosovës dhe ndoj se zoti Hill ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm dhe mendoj se miqtë tanë amerikanë kanë dhënë një kontribut shumë të madh në sëndërtimin e ndërtimit të lirisë të cilën e kemi ne sot. Por më duhet të them se Shqipëria si adhej joni i ka kryt gjitha obligimet edhe unë dëshiroj që ne emën shqiptarve kudo që jetojnë t'i falemderoj shqiptarët e Shqipërisë për atë që kanë bërë për ne që nuk në kanë lënë vetmuar në vitet më të vështirat një regjimi si që ka qenë regjimi Jugoslavë. A thrasim bisedë, profesor Dugollin? Pa profesor, kënaqësi të kemë këtë bisedë. Nga Prishtina, ne jemi këtu në studio me profesor Sinanin. Përshëndesim shumë. Atë profesor Dugolli, po diskutonim lidhur me 25 vjetorin e masakrës së Çakut, dita përkujtimore e genocidit serb në Kosovë. Kujtimi juaj për atë ditë, profesor, do doja një përjetim të uajnë personal në 15 maj në 99-ës. 15 maj, janar, ndjes, lapsësim. Po, pa dyshim ishin ditë shumë të rënda, sepse drejtën të themi, kur ne presim që aktivizimi faktorit ndërkombëtar për të ardhur te një paqe të ndryshme, pas asaj që erdhi si ishte e njohur marrëveshje Holbrook Milošević, pala serbe e kishte cakun tjetër, do të thotë jo të gjendet në zgjidhje paqësore ose një marrëveshje, por ta përshkallëzonte konfliktin. Dhe në atë kohë, kur në një farë mënyre kishte përpjekje serioze për të ardhur te një zgjidhje përmes një procesi që kishte filluar, siç dihet, ai procesi i Rambujes,
pala sërbe vazhdoj, sepse strategjinë e kishte të pastrimit etnik dhe të genocidit, dhe gjitha aspektet e marveshjeve, apo përpjekje për gjithë një zgjidhje politike, u dështuan përfundimisht, dhe masakra ndaj civilve shqiptarë që ndodhi në Reçak, si të them, e hapi një perspektiv të re në aspektin e qasis të faktorin ndërkombëtar sa i përket problemit Kosovës. Pa dyshim që, si që edhe dihet, në atë masakër pësuan civilet e pambrojtur shqiptarë, të cilet nuk ishin as të inkuadruar në përpjekje luftarake, dhe regjimi sërbë hapi një konflikt në një pjesë tjetër të Kosovës, e cila nuk ishte shumë e përfshirë, të themi të drejtën, në konfliktin e armatosur, si që ishin zona tjera, ajo Drenicës, Dugagjinit, Lapit e tjera, dhe në këtë mënyrë, si të themë, Kjo ditë që shenoi që u shpërfaqe në faktorin ndërkombëtar si një krim kundër njerëzimit, tani më në Kosovë kujtohet si datë edhe e krimeve gjenocidit sërb ndaj shqiptarëve, sepse këtë datë ka vendosur kuvendi Kosovës si datë për kujtimit krimeve gjenocidit sërbisë ndaj shqiptarëve të Kosovës. Në fakt, kam nga 2000 të mi, kam Më përkujtoj një gjë. Fakti që ju, së bashku me Muhammed Mavrën, Albin Kurtin, Driton Lajçin, ishit liderët e lëvizje cërnore në atë ko. Studentore. Studentore, e vrinore. Pra, ma përkujtojnë dy persona që nuk njerën me jetë. Njerën, por nuk kanë komunikuar këtë moment, por në ndjeket të dy. Si është më thonë, si ishe Zoti Dugolli, 25 vite më pas, gjërat dhe qëfar ka ndryshuar? Po të them të drejtën, ndryshime ka të mëdhaj, a për faktin se tani me Kosova është shtet i pavarur, është shtet sovran, po integrohet, po forcohet dita ditës, por ajo që mbetet ende problematike është që drejtësia për viktimat e gjenocidit në Kosovë ende nuk ka ndodhur. Ato, si them, dënimet të pakta që ka ndodhur për hierarkinë komanduese dhe urdhëruese Serbisë mbi krimet mbi gjenocidin në Kosovë në Bosnë nuk është e mjaftueshme, për faktin se regjimi sërb edhe aktuali vazhdon të mohoj krimet, dhe kur mohohen krimet, si që ka ndodhur ato në Kosovë dhe në Bosnjë, do të thotë ideja se pajtimi është i largët dhe mundësia për të përsëritur çdo herë është evidente. Tash, Kosova është në një pozicion që ende nuk ka mundësi, si të them, ta padis në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë sërbim. Po, profesor Sinani tha që duhet përgatitet gjithçka dhe t'jen gati për ta bërë këtë padi. Po, tash Kosovë, institucionet e Kosovës kanë punuar në të kaluar në përmes një instituti, por edhe tani është aktualizu një institut për krimet gjatë luftës në Kosovë, dhe tash është në fazën e konsolidimit dhe mbledhjes e materiale vende tjera. Mos harojmë se ka shumë materiale që janë të si dëshmi edhe nga vetë Kosova, po edhe nga faktori ndërkombëtar, nga media ndërkombëtare. Tani që a nevojitet është që instituti që është në nivel shtetëror, ti përgatit dhe ta përgatit komplet dosjen që Serbia duhet të paditet në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë për gjenocidin Kosovë. Ne ende pasi që si emantar të OKB-s nuk mund ta bëjmë këtë, por shteti shqiptar. Të mund ta bëjë Shqipëria, po. Do shtet mik. Po. Po cili dhe shtet mik mund ta iniciojë, mund ta bëjë këtë, detyrë e Kosovës dhe jonia është që ne t'i sigurojmë të gjitha provat të faktikisht që ekzistojnë për implikimin e drejt për drejt shtetit Jugoslav dhe sërbë në gjenocidin Kosovë, dhe kjo mund të faktohet letë, por mjafton që të ketë një vullnet të mirë dhe një mbështetje që mund të na jepet në këto raste. Do të shteti shqiptar është ajo që do të duhej të ishte, sepse edhe një shumë mirë problemin edhe mund të sigurohen çdo gjë që ka aje kërkon për ta iniciuar këtë padi. Profesor Sinani? Po, Shqipëria? Po, nuk e di, mendoj se
përvoja e Republikës Shqipërisë është e madhe dhe mund t'jep ndim në këtë drejtim me infrastrukturën e vetë të cilën e ka, por mendoj se ajo çfarë është e rëndësishme, ngritje e institucionit që e ka bërë Kosova të krimeve, do t'i bëj mirë procesit për shkak se njerëzit po vdesin pa i dhënë dëshminë të tyre. Unë përkujtoj sot për shembull një shok timin i cili jeton në Paris dhe vllau i tij dhe ai janë ekzekutuar nga forcat serbe, ai ka mbijetuar dhe deri sot askush nuk e ka intervistuar për të treguar për atë se si ka mbijetuar. Kështu që mendoj se Shqipëria mund të ndihmojë në këtë drejtim Kosovën dhe mendoj se të gjitha argumentet të cilat i kanë edhe shërbimet e sigurisë, do duhet t'ja kalonin institucioneve të Kosovës që Serbia të merë dënimin e merituar për genocidin që e ka bë dhe shqiptareve në Kosovë. Zoe Dugolli, në fund të kësaj bisede, nesër është parashikuar një përkujtimore, mos ka bëjë në orën 19:30 në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, me moton ne nuk harojmë një çerek shekulli nga genocidi në Kosovë. Çfarë do ndodhë nesër? Po ka disa aktivitete edhe në nivel shtetëror, po edhe në nivel të shoqërisë civile. Nivel shtetëror vetë në kompleksin memorial në Reçak të shtimis do të mbahet homazhet në orët e mëngjesit, ndërsa nga 9:30 në mëngjes do të ketë një akademi për kujtimore të organizuar patronatin e qeverisë dhe të komunës së shtimis në Kuvendin Komunal në Shtime, ndërsa në mbrëmje organizata qendra Gjenocidin Kosovë Plag i Hapur, që vepran edhe jashtë dhev, në Mërgat, po edhe mrenda Kosovës, tani me i ka të përvjetshme organizimet dhe homazhet që bën në përkujtim të viktimave të krimit të gjenocidit, dhe ky përkujtim po ashtu do të mbahet edhe në qendër të Prishtinës në orën 19:30 duke ndezë qiri për të kujtuar viktimat e krimit të gjenocidit. Ashtu do të bëhet edhe në qendra tjera, në komunat tjera të Kosovës dhe të Mërgatës, të migracioni shqiptar ku dhe që vepran, dhe do të ishte mirë do të edhe në për Shqipërinë, qytetet shqiptare. Kemi një informacion që Korça tani më është vend që për çdo vite përkujton në këtë kohë edhe ndezë qiri në shenj kujtimi për krimet e gjenocidit në Kosovë për shqiptarët, dhe mendoj që kjo duhet të jetë më pakta që ne mund ta bëjmë në këtë 15 janar për t'i kujtuar, sepse kështu ne e mbajmë gjallë kujtesën për qindra e mija viktimat e pafajshme që pësuan si rezultati një politike gjenocidare sërbë ndaj shqiptarëve të Kosovës, dhe një kosisht duke u solidarizuar edhe në një farë mënyre përpjekim dhe kërkojmë që të ketë drejtësi për këtë që gjërat e tilla të mos përsëriten kur asë të ne shqiptarët, asë në rajonin tonë, pa asë kund në botë. A profesor Dugolli, profesor Sinani ka një pyetje. Besoj që mirë është që studentat ishin ata që e thyen heshtje në Kosovë, kur zoti Rugova që do të thotë kërkon të pasivizim, dhe besoj se zoti Dugolli është një prej figurave më interesante. Besoj që zoti Dugolli është e ka taku do të thotë ambasadorin Voker, dhe besoj që do të kishte mirë ta diskutojmë këtë për shkak se zoti Dugolli është figurë historike realisht e lëvizjes për çlirimin e Kosovës. Po, zoti Dugolli, takimi juaj me ambasadorin? Po, tash në këto përkujtime, pa tjetër që ka dhe diplomat huaj, ambasadori Voker, po thuaj se për çdo vit vjen për t'i kujtuar edhe ato që ndodhen në Kosovë, po edhe është shëndruar si një mik të kauzës shqiptare për ta sensibilizuar këtë çështje, por tek e fundit ajo është një person që në momentet caktuara të historisë u pozicionua drejt dhe pasqyroi të vërtetën para botës, por unë mendoj që tani më institucionet shtetërore, ndërkombëtare, duhet t'i marrin seriozisht këto, sepse ballafaqimi me të kaluarën, përgjegjësia, drejtësia, për të kaluarën është obligim ndërkombëtar, dhe në një farë mënyrë paqe dhe qëndrueshmëri politike nuk mund të ketë, as pajtim nuk mund të ketë pa u përgjigjë të gjithë ata që bën
këto krime ndaj shqiptarëve të Kosovës. Dhe në këtë aspekt, këto përkujtime, tani më kanë, jetojmë në botën e internetit, botën digitale, solidarizimi, ndezja qirive, përkujtimi në rrjetet sociale, çdo kohë është një diçka që është e dobishme. Ata që s'kanë mundësi të dalin në përsheshe të ndezin qiri, ata mund të bëjnë postime në profilet e tyre personalet, vendosin logot e Lulkuqës që simbolizon katër metodat e gjenocidit që ndodhën ndaj shqiptarëve të Kosovës, siç ishte ai spastrimi etnik, dëbimi popullsisë, shkatrimi i pronave dhe shkatrimi i kulturës, ato monumenteve të kulturës materiale shqiptare që identifikoheshin me kulturën shqiptare. Dhe mendoj që këto katër metodat e gjenocidit kanë ndodhur në Kosovë, ato simbolizohen në Lulkuqen, që është simbol që ka proklamuar qendra jonë gjenocidin Kosovë plagë e hapur, dhe mendoj në këtë 15 janar ta përkujtojmë se cilin në formën e vetë të mundshme, po mos të harrohen gjërat, se ne nuk mund të harrojmë ajo që atë që ka ndodhur në mbi popullsinë e pafajshme të Kosovës. Dhe në fakt, profesor De Golli, për të përforcuar dhe që thatë për ambasadori Walker, i cili është mik i kauzës shqiptare, vjetë mos ka bëjë presidenti Begaj, e dekoroj me dekoratën më të lartë ambasadorin Walker për atë që ka bëjë, që pa dyshim është një nga persona që ka qenë në momentin e durë dhe është rështuar në kraun e durë të historisë. Profesor De Golli, shumë falinderit. Po, ndjes. Edhe Shqipëria, edhe shteti shqiptar, edhe shteti Kosovës, e ka për obligim të gjitha ta diplomatë që tash mund të jenë të pensionuar dhe nuk janë aktiv në skenën politike, ti nderoj, ti u japë mirë njohje, ti u japë dekorata, sepse ata në momentet kyqet historisë bën shumë për kauzën shqiptare, dhe në mendoj që zoti Begaj, po se cili do president ose kryeministër në Shqipëri, krahas atyre në Kosovë, e ka për obligim kombëtar ti nderoj këta njerëz, se më të vërtet pa ndihmën e tyre sot Kosova thjesht ndoshta nuk do të ekzistonte kështu siç është. Shumë faleminderit profesor. Të uroj një të diellë sa më të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.